Kushtrimi i Lirisë, shkolla nëndvjeçare në qytetin e Durrësit, pamjet që kanë britur në redaksin e Report Televizion. Mirë, ndoshta më vonë ne do të kemi detaje, por me sa duket e kam në këtë moment e kolegun Aldo Mustafa. Përshëndetje Aldo, është pezulluar tashmë Mësimi, siç edhe unë sapo e anonçova, ndërsa a ka një reagim zyrtar, çfarë ka ndodhur saktësisht përpos informacioneve që ju keni marrë në terren? Ju përshëndes, atëherë siç e the edhe pak më parë, Mësimi në shkollën nënvjeçare, Kushtrimi i Lirisë është pezulluar për shkak të nisjes së një shkëndije elektrike në ambientet e këtij të kësaj godine, ndërkohë që deri në këtë moment mësojmë se luhatja e tensionit ka shkaktuar një avari në sistemin elektrik të kësaj shkolle, ku konkretisht në pjesën pranë banjove, pranë korridorin pranë banjove të kësaj shkolle, duket se kanë nisur disa shkëndija dhe duke kryer një djegje të pjesshme të një pjese të një le të themi abazhuri ndriçues në këto ambiente, çka ka nisur të shpërndajë tym në ambientet e shkollës dhe kjo ka bërë që menjëherë mësuesit në fakt të evakuojnë dhe të nxjerrin jashtë ambienteve të shkollës nxënësit. E kësaj shkolle ndërkohë që edhe pas njoftimit në media është bërë pezullimi i mësimit, pasi pritej që të kishte një rikthim, por për shkak edhe të verifikimeve që zjarfiksja përpiqi të kryente, ndërhyrjet e tjera nga ana instancave përkatëse dhe verifikimeve të tjera që janë kryer deri në këtë moment, është parë e arsyeshme që Mësimi për ditën e sotme të pezullohet dhe të zëvendësohet në një ditë tjetër. Nga ngjarja nuk ka asnjë person të dëmtuar në fakt dhe dëmet materiale janë modeste, është vetëm një aparatur ndriçimi e cila duket se është dëmtuar, ndërkohë që situata është vënë menjëherë nën kontroll dhe po kryen verifikimet nga elektricistë të tjerë për të parë nëse ka rreziqe të tjera të ngjashme për luhatjen e tensionit edhe nisjen e shkëndijave elektrike apo avarive të tjera në sistemin elektrik të kësaj shkolle në ambientet e tjera të saj. Ndërkohë për post pezullimit, pra besoj nesër rini sërish shkollë, rini sërish pra edhe për nxënësit do të jenë pranishëm nesër në shkollën Kushtrimi i Lirisë. Po, nuk ka pasur një njoftim për pezullim në ditët në vim, kështu që për sa kohë nuk kemi një pezullim të mësimit në ditët në vim, do të thotë që mësimi vazhdon normalisht në ditët, duke nisur që nga dita e nesër. E qartë, mirë, do unë të falenderoj.